Skandali në radhët e policisë pezullohet nga detyra shefi komisariatit nr. 1. Policia e shtetit ka pezulluar nga detyra për një muaj shefin e komisariatit nr. 1 Rustem Dervishi në kryeqytet për komunikim jo etik me varësit e tij lidhur me zhdukjen e një 18 vjeçareje. Në lidhje me një postim në rrjetet sociale në të cilin pasqyrohet komunikimi jo etik në një grup komunikimi në platformën WhatsApp, midis disa punonjësve të policisë komisariatit nr. 1 Tiranë, ju bëjmë dije se më njëherë pas marrjes dieni, Drejtoria Standardeve Profesionale në Drejtorinë e Përgjithshme të Policisë së Shtetit ka pezulluar nga detyra për një periudhë 30 ditore shefin për krimet në komisariatin e policisë nr. 1 në DVP Tiranë, komisar RD për shkelje të rënd disiplinore të parashikuar nga neni 204 i rregullore së policisë së shtetit, thuhet në njoftim. Gjithashtu, Drejtoria e Standardeve Profesionale në Policinë e Shtetit, në ndrejtimin e AMP-s, vjen punën për kryerjen e një hetimi të plot administrativ për këtë rast. Policia e shtetit është vendosur për të ndëshkuar cilido punonjës policie që cënon imazhin e policisë dhe besimin e qytetarëve tek policia e shtetit. Skandali u pasqyrua në media. Në një grup WhatsApp, efektivët e komisariatit nr. 1 në kryeqytet bëjnë komente tallse dhe seksiste ndaj një vajze cila është denoncuar e zhdukur nga familja. Vihet re se pjesë e bisedës në WhatsApp është edhe një efektive quajtur Rina. Ja dhe biseda e plot. Rustem Dervishi, kjo vajzë është larguar nga banesa dhe nëse konstatohet të shoqërohet në komisariatin më të afërt. Rina, çfarë viti prodhimi është shef? Rustem Dervishi, modeli fundi duket. Petrit Hala, shikoje Ina nga parakolpi. Ina, si urdhron shef, fshati që duket s'ka nevoj për kalauz. Petrit Hala, fshati që duket s'ka nevoj për drita. Petrit Hala, do pyetur ata punëtor të ati lokalit që kishit sot për kalzim mbase kam par. Ina, ah, jo shef, subjekti në fjal nuk lëviz në pratë zonë. Ka direzione të sakta me objektiva të qarta për veten. Petrit Hala, e po, mbase ja gjejmë objektivat e jetës. Ajo që bie në sy, është se mes komentuesve është edhe një efektive e quajtur Rina.